Një turne në nder të ish kampionit shqiptar të boksit Ahmed Golemi e sjell në kryeqytet një tjetër kampion dhe promotor si djaloshi i talentuar Albisora. Mbrëmjen e 24 korrikut, Pallati i Sportit Aslan Rusi u transformua në arenë me ringun që priti boksier nga 8 vende të ndryshme, duke nisur nga Rusia, Ukraina, Turqia apo Moldavia, në objektivin e përmirësimit në renditjen e përgjithshme botërore. Eventi nisi me disa çmime në formë nderimi për familjarët e Ahmed Golemit, por edhe të atyre të emrave të tjerë të mëdhenj të boksit shqiptar. Të parat që u ngjitën në ring ishin vajzat e moshës 17 vjeçare, të cilat u ndoqën me shumë kureshtje nga publiku i pranishëm në Aslan Rusi. Më pas fokusi u zhvendos në duelet kryesore të meshkujve, ku boksierët shqiptar dhuruan vetëm fitore. Pas në Raldo Ymerit që fitoi me nokaut në raundin e tretë përballë sportistit ukrainas, një tjetër boksier mjaft i talentuar, Amarildo Vraja, ndezi publiku në shkallët e Pallatit të Sportit, duke mundur edhe ai me nokaut rivalin turk, duke shënuar fitoren e 7 në boksin profesionist. Shtatori dhe sërish kryeqyteti pritet të jenë ndalesa e radhës në kalendarin e promotorit Albisora.